Sot në rend dite po ashtu kemi propozim vendimin për miratimin e dhënies së pagës së 13 për punonjësit që marrin pagë nga buxheti i Republikës së Kosovës. Kësisoj, përveç se përmbushim edhe një zotim të dhënë, si qeveri krijojmë edhe një standard të ri. Miratimi i buxhetit rekord në vlerë 4 miliardë euro dhe tani jetësimi i pagës së 13 përbëjnë dy nga pesë vendimet që i kemi veçuar për nisjen e këtij mandati të ri qeverisës. Pika e dytë është shqyrtimi i propozim vendimit për miratimin e dhënies së pagës së 13 për punonjësit që marrin pagë nga buxheti i Republikës së Kosovës. I nderuari kabinet qeveritar, Qeveria e Republikës së Kosovës në përputhje me angazhimet e saj dhe në vlerësim të punës së shërbyesve publik, ka vendosur të mundësojë pagesën e pagës 13 për punëtorët e sektorit publik. Ky vendim është një shprehje konkrete e mirënjohjes për kontributin e tyre në funksionimin e institucioneve dhe ofrimin e shërbimeve për qytetarët. Siç kemi premtuar, po e realizojmë këtë zotim duke dëshmuar se përgjegjësia ndaj punëtorëve përkthehet në veprime konkrete. Pagesa e 13 synon të mbështesë mirëqenien e familjeve të tyre dhe të lehtësojë barrën financiare. Njëkohësisht, ky hap kontribuon në rritjen e motivimit dhe dinjitetit në shërbimin publik. Vendimi është marrë duke ruajtur qëndrueshmërinë fiskale dhe menaxhimin e përgjegjshëm të buxhetit të shtetit. Qeveria mbetet e përkushtuar të vazhdojë me politika që e forcojnë administratën publike dhe mbështesin ata që i shërbejnë qytetarëve çdo ditë me punë. E ftoj edhe një herë ministrin e Financave, Hekuran Muratin, që ta marrë fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Sa i përket vendimit në fjalë, pra do të ndalem ndoshta vetëm në konkretizimin e disa prej pikave apo rasteve të ndryshme, pra siç e përmendët edhe ju, siç e paralajmëruat, po e miratojmë pagën e 13 për të gjithë punonjësit në sektorin publik që marrin pagë nga buxheti i Republikës së Kosovës. Pra bëhet fjalë për zyrtarët publik. Sa i përket pagës së 13, kanë qenë disa raste pra kur është shikuar se si të zbatohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Është rasti i gjithë atyre personave që tashmë kanë 12 muaj të plotë, pra në sektorin publik, dhe marrin pagën e 13 të plotë, e cila është e barabartë, pra kur llogaritet, është e barabartë me vlerën e koeficientit shumëzuar me njësinë e koeficientëve që ka pozita përkatëse për personin, i cili është në listën e pagave në muajin mars, pra në këtë muaj. Mirëpo, kemi hasur edhe në rastet pra kur ka ta zëm situata që nuk i kanë përmbushur të gjithë 12 muajt, për të qenë sa më fer dhe sa më korrekt, jemi dakorduar me thesarin dhe kemi siguruar edhe fondet e mjaftueshme që për këta persona pra që nuk i kanë të përmbushur 12 muaj të plotë, të jepet pjesa e pjesshme. Pra për aq muaj sa kanë qenë të angazhuar këta muaj të fundit, në 12 muajt e fundit, proporcionalisht u takon edhe një pjesë e pagës së 13, ngjashëm veprohet edhe me ata që punojnë me orar të shkurtuar, pra jo të plotë, sepse ka edhe raste kur punojnë me norma jo të plota, edhe në këto raste pra do të merret mesatarja e peshuar e marrë në 12 muajt e fundit, e cila pjesëtohet me 12 dhe pastaj rezulton me pjesën apo pagën e 13 të pjesshme. Njëkohësisht jemi përkujdesur që për gratë lehona të cilat janë në pushim të lehonisë apo kanë qenë në pushim të lehonisë përgjatë kësaj periudhe 12 mujore, muajt e kaluar në pushimin e lehonisë, pra të njihen sikurse muajt që të kenë punuar me orar të plotë, në mënyrë që të mos përjashtohen apo mos të kalojnë tek paga e pjesshme, por ta marrin pagën e 13 të plotë. Njëkohësisht, pra është paraparë që edhe personat të cilët figurojnë apo rezultojnë se janë të suspenduar në këtë muaj, pra aktualisht, apo që kanë qenë të suspenduar më herët dhe ende vazhdon suspendimi i tyre, pra të mos përfshihen në listën e pagës së 13. Njëkohësisht, vendimi parasheh që pavarësisht funksioneve apo pozitave shtesë që mund të ketë një person, paga e 13 jepet vetëm një herë sipas këtij vendimi dhe gjithsesi pra do të merret paga më e favorshme në muajin përkatës përgjatë përllogaritjes. Kësisoj pra po besoj që jemi munduar të përmbledhim sa më mirë dhe që të ketë trajtim të çdo rasti të veçantë në mënyrë që pra të trajtohen të gjithë punëtorët zyrtarët publik që marrin pagë nga buxheti me pagën e 13 dhe kësisoj, siç e thatë edhe ju, pra sado pak të lehtësohet barra, por njëkohësisht të vendoset edhe një standard i ri në sektorin publik sa i përket mbështetjes dhe njohjes së kontributit të secilit. Faleminderit. Faleminderit ministër Murati, a do fjalën dikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.